Pas shkarkimit të teknikut spanjoll Rubio për rezultatet e dobta dhe mosarritje në objektivave, drejtuesit e flamurtarit kanë gjetur me njerë trajnjerin e ri. Në kryet pankinës vënjate do të ullet Ernest Gjoka, ish trajnjeri Apolonisë Fierit, ndërsa ka drejtuar më parë edhe Tomorin dhe Kamzën. I kontaktuar nga Vision Plus, Gjoka bëri të ditur se ka arritur marrëveshjen me krye bashkiakun e Vlorës Shpëtim Gjika, ndërsa zyrtarizimi do të bëhet ditën e njëjtë. Kontrata është 6 mujore deri në fund sezonit me opsion edhe për vitin e ardhshëm. Detyra e parë e teknikut në kryet pankinës Vënjate është dalja sa më shpejt nga kjo situatë jo fort pozitive. Skuadra vjen pas një humbje shokuese në takimin e parë të fazës në grupe të vlefshme për çelëkfinalet e Kupës së Shqipërisë, 0-1 në Vlorë nga Bylisi i Ballçit. Ndërkohë spanjolli Rubio e la flamurtarin në përfundim të fazës së parë të Superligës në vend të 7 në renditjen e përgjithshme, në kuotën e 19 pikëve, 14 pikë më pak se kryesuesit e Skënderbeut. Në fillim të sezonit, Ernest Gjoka mori drejtimin e Apolonisë, por u largua nga stoli fjerak në fund të muajit tetor. Ai është trajneri i tretë për flamurtarin për këtë sezon pas Shkëlqim Muçës dhe Juan Sanchez Rubio. Debutimi i teknikut Gjoka me flamurtarin do të bëhet në fundjavë në Durrës, në çelëkfinalen e dytë të Kupës së Shqipërisë, e vlefshme për grupin B kundër Teutës.